Argentina. U fitoje sot dhe tjetra ju pret çdo jam dhe trepino shqiptare. Në kosh mbi 1 milion e gjysë, si gjithmonë çmendet bankieri 1 milion dje. 1 milion personi për Elbisin. Çfarë super loje, 1 milion veturë. Nga lota e fatit sot mbi 4 milion. Bingo! 14.233.000. Bastoj milionat të televizor shqiptare. Luani, luani, luani me ne!